Përse muslimanët janë të prapambetur? Padyshim pyetja është e saktë dhe e qëndrueshme, dhe është pozitive që muslimanët janë të vetëdijshëm për gjendjen e tyre. Në botën muslimane ka luftra qytetare, në botën muslimane ka varfëri, në botën muslimane ka refugjat, në botën muslimane ka arsimim të ulët. Në botën muslimane çdo katastrofë natyrore vret mijëra e dhjetra mijëra njerëz, kurse katastrofat të ngjashme në vendet perëndimore vrasin 90 deri 95% më pak njerëz. Përse? Ku qëndron enigma apo misteri? Edhe përgjigjet janë ofruar nga muslimanët edhe nga jo muslimanët, por deri sot nuk kënaq asnjë prej tyre. Përse e themi këtë? Sikur ndonjë përgjigje të ishte me vend, bota muslimane do të kapërcente dobësinë, amullimin, konfuzionin ideor dhe praktik, dhe do të bëhej fuqi kreative në botë. Gjendjen e muslimanëve në mënyrë magistrale e ka përshkruar një koleg bosnjak. Ai thotë se muslimanëve nuk do t'ju bëjë mirë vetëm një medikament, sepse bota muslimane i ngjan të sëmurit, i cili ka arritur buzë vdekjes dhe nga dera e mjekut ky pacient nuk del me një diagnozë dhe me një medikament, por me shumë diagnoza dhe me shumë medikamente. Përgjigje kanë ofruar shumë dietarë, shumë politikanë, por ato disi nuk kanë gjetur mbështetje në jetën konkrete. Përgjigje ofroi edhe Ibn Khalduni, edhe Ibn Taymije, edhe Abdul Wahhabi, edhe Afganiu e Abduhuja, dhe Iqbali, edhe Izet Begoviçi. Emra të mëdhenj, por të gjitha këto diagnoza disi janë jo adekuate, të pjesshme, të përkohshme, në disharmoni me kohën dhe vendin që ofrohen. Sot bota muslimane është rreth 1,5 miliardë. Mirë po nuk paraqet faktor relevant për qendrat e vendosjes. Jemi mjaft në kuantitet, por kontributi ynë është i mangët, i pamjaftueshëm. Madje herëherë kontributi ynë është kundër nesh. Përse kështu? Edhe pse dietarët kanë mendime të ndryshme, mendoj se kthimi në burimet islame dhe në përvojën pozitive historike do të ofrojë përgjigje. Ta lexojmë Kur'anin së pari çka thot. Allahu i Madhërisht thot: "E nëse ju ja ktheni shpinën dhe i largoheni atij, pra Allahut, ai do t'ju zaventsojë me një popull tjetër, i cili nuk do ta ndjek shembullin e juaj." Kaptina Muhammed, ajeti 38. Gjithashtu Kur'ani thot: "Me të vërtet Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata nuk e ndryshojnë veten e tyre. Kur ai dëshiron ta ndëshkojë një popull, askush nuk mund ta pengojë atë, Allahun. Dhe ata përveç tij, pra përveç Zotit, s'kan asnjë ndihmës tjetër." Kaptina Ra'd, ajeti 11. Ta lexojmë dhe një hadith të Muhamedit alayhis salam. Do të vi koha kur shumë popuj do t'ju mësyjnë juve, sikurse populli i uritur që mësyjnë enën për ushqim. Dikush nga të pranishmit pyeti: "A mos është kjo pse do të jemi pak?" Pejgamberi alayhis salam u përgjigj: "Përkundrazi, do të jeni shumë, por do të jeni sikur shkuma e detit. Allahu nga krahërori i armiqve tuaj do ta heq frikën që e kanë ndaj jush, kurse në zemrat tuaja do të hedh dobësi." "Cila është kjo dobësi, o pejgamberi i Allahut?" pyeti dikushi. Pejgamberi alayhis salam tha: "Dashuria ndaj dynjas dhe përbuzja ndaj vdekjes." Të mendojmë pak. Numri i muslimanëve nuk është i vogël, por fuqia e tyre vërtet është sikur shkuma e lëngut të gazuar te pija Coca-Colës apo Shpepsit. Edhe pse në fillim gota duket shumë e mbushur, për pak qaste e shohim gjysmë të zbrazët. A ndalohet sipas Islamit të dëshirohet bota? A ndalohet sipas Islamit të friksohemi nga vdekja? Jo, edhe njëra edhe tjetra janë normale. Të dëshirohet bota dhe të mirat e saj është normale, madje imperativ islam. Por edhe të kemi frikë nga vdekja është normale, madje është provë që të bëhemi më të kujdesshëm sa jemi të fortë e në moshë të re. Por nuk kemi të drejtë ta teprojmë në dashurinë ndaj botës, të kalojmë në lakmi dhe frika ndaj vdekjes të kalojë në demoralizim. Ne vazhdimisht duhet ta ndjekim parimin islam. I lutemi Allahut të Madhërisht për të mirat në këtë botë dhe të mirat në botën tjetër. Kur themi në lutjen çka e bëjmë në namaz:
O Allahu ynë, na jep të mira në këtë botë dhe të mira në botën tjetër. Kur një ashab, shok i pejgamberit alayhis salam, bleu petka dhe ju lavdërua shokëve për petkat e reja, një nga shokët e tij e qortoi se kjo nuk i ka hije një besimtari. Ashabi që kishte bler petka shkoi te pejgamberi alayhis salam dhe e pyeti mos ka gabuar, kurse pejgamberi alayhis salam ju përgjigj se kjo nuk qëndron, sepse Allahu i don shenjat e bukurisë së begative të tij te krijesat e veta. Po ashtu kur Muhamedi alayhis salam e pa Amr ibn Asin me pasuri, bërtiti me gëzim, pasuri e mirë te njeriu i mirë. Edhe frika nga vdekja është njerëzore, edhe Ademi alayhis salam edhe Musa alayhis salam kanë reaguar ndaj vdekjes. Edhe Muhamedi alayhis salam ka reaguar ndaj vdekjes së birit të tij, Ibrahimit, ndaj vdekjes së Hatixhes dhe Ebu Talibit. Por frika nuk duhet të kalojë në lemeri, në tmerr, në humbje të vetdijes dhe ekuilibrit. Lakmia na bën të dobët. Të dëshiroj njeriu botën, shtëpinë e bukur, automjetin e bukur, gruan e bukur, qytetin e bukur, nuk është mëkat, me kush që pasuria të jetë arritur në mënyrë të lejuar, dhe nëse është dhënë sadaka gjatë kohës së grumbullimit të pasurisë. Por mëkat është lakmia për botën, për gjasendet e botës, atëherë kur nuk e posedojmë ne botën, por bota na posedon neve. Lakmia është e dëmshme, një lloj si sëmundja e rëndë, për të cilën Muhamedi alayhis salam ka thënë: ruajuni nga lakmia, sepse ajo i ka shkatërruar ata para jush. Ka bërë që t'i ndërprejnë lidhjet farefisnore dhe të drejtat dhe obligimet e njëri ndaj tjetrit. Kanë filluar të rrëmbejnë, u dhan pas shfrenimit dhe filluan të vriten. Të përkujtojmë sidomos ata që grinden për disa centimetra tokë megje, kurse duke u shtyrë në gjykat shpenzojnë shumë fish më shumë se vlera e asaj cope toke. Për ato motra dhe vëllezër që grinden për trashëgiminë e të parëve, për shitblerjen jo korrekte, për shkak të lakmisë së tepruar nga ana e tregtarëve e tjerë. Për shkak të mosbesimit ndërmjet veti, shumë mjete shkojnë dëm, shumë mjete dalin jashtë rrethit ton, fitojnë të tjerët, ne humbim, sepse mendojmë në mënyrë shkurtpamëse. Lakmia e çon bashkësinë në shkatërrim. Imam Hamid Ebu El Ghazali, në librin Këshilla Qeveritare, rrëfen një hiqaje këshilluese për 3 vjedhës nga koha e Isait alayhis salam. Ishin 3 vjedhësa të cilët e gjetën një thesar të madh. Vendosën të ndajnë mes veti, por vendosën të hanë edhe një drekë së bashku. Njëri shkoi të blej drekë dhe gjatë rrugës mendoi ta helmoj ushimin që t'i vras 2 vëllezërit e tij. Edhe këta të dytë vendosën t'ia bëjnë një kurth atij që shkoi për të marrë ushqim. Meqense u së ndërtuan të gjithë planet e vjedhësve, që të gjithë vdiqën, kurse thesari mbeti i pashfrytzuar. Kështu na ndodh shpesh neve shqiptarve. Ne bëjmë plane të këqija, kurse të tjerët vjellin dhe ato pak vlera që na kanë mbetur.